Kjo fakt është dëshmo. Për menimin tem, të them i gjo, unë qofse unë s'kam punë, a kupton në hynë këtë muhabet, po Aleksin, qofse hynë me atë, hynë, po ti thynë është ta bë për inati për punën e GoFundit, që ki fol. Me i lidh gjana. Është rregullu muhabeti i GoFundit. Kam dal me Aleksin, i kam thënë njerëzve, mas që më ka lutaj. I kam thënë njerëzve, "Okej, Aleksi pas kam bën unë gabim." Është i mbyllur ai muhabet. Iku puna GoFundit. Po ato nuk dojnë me e lan GoFundin me ikë, se e kanë vjell vetë shoku. A kupton ti se nga Po ai jo, unë GoFund thom- o shok? Jo, O shok, nga që ke një gjë thonë hy jemi. me Sami, se me Sami kam hy dhe unë, a kupton, nuk do thoja se Jo, hy jo, me s'ke Sami. hy as ti mas kësaj ditë, askush s'ka hy, vetëm ai sonde. Kjo ka 4 ditë. A, ti askush. thu ku ka dalë familja. Po, mas im ka A, dalë ku ka dalë familja, s'kam gjë e hy, unë, ditë. po se po kam hy, kam Jo, hy jo, para është- i jave me ta. Mas që këto kanë sponsorizu Klajdi Kurtin, me më zjarë mu grun, motrën, nanën, fmit, fmit e mi, katër fmit e mi, me më zjarë për internet, unë kam bë këtë video edhe e kanë pa të gjithë. A kupton? Pa nuk e hy ti, as ka hy Viktoria, as ka hy asnjëri, asnjëri, asnjëri më. Rap gabime, pra, shumë gabime janë, vlla, mi u dhan Okej. lek njerëzve, mi nxjerr grut e kalamaj. Edhe Aleksi dje i kishte çu Klajdit 2000 euro gift atë loje, qa është ajo loja që lozi ma charterin, edhe po lute Klajdi lojën e Alex, Alex Visha, bosi im, po lute Klajdi, pra qa do të thot kjo? Klajdi me fotografinë e grus teme nga mrapa, po nga para po lute me lek të Alex Vishës. Si bje kjo? Si Qo se bje? kanë ndodhur kështu gabime të motra. I shtu e keni mos se këto nuk rrejnë se njerëzit janë Unë si këtu. di, o, ti, po, se di ju që kanë ose unë si ndjeki mërë bërë këtë klajt kërpshimin, në kam shoh vetëm për inati. Njerëzit janë këtu, e vlla. Ti unë nxjerr Unë i kam familjar ndjek- tjerëve. O, fajet, lutem. Unë i kam ndjek gjitha live-et e Klajdi Kurtit edhe pse nuk i kam hy. Këto njerëz e kanë pa. Jo dje, po 2 javë që po më shahet padrejtësisht familja jeme, pa ja ba kuj as i gjatë keqe. Pa ja ba kuj as një gja sa më të voglën të keqe. Vetëm që kam nimu njerëz. Këto qohen, dojnë me më zjarr mu grun, dojnë me më zjarr mu nanën, motrën, fëmijët e vegjël, 2 vjeça, 3 vjeça, 4 vjeça, dojnë me më zjarr të mu në TikTok, pse jo qita fytyrën për GoFund, jo më shoku. Nxirr pranverën ti. Nxirr pranverën, Po, nxirr nana, analizat, lutem, nxirr atë edhe më nxjerr mu të keq. Ti Ashtu si më nxjerr ti mu të keq. Drejtë për shtëpisë me thonë çfarë du se familja. Jo me më nxjerr ti mu familjen teme. Kanë bërë Se gabim. s'kan bërë. E mojti Alex Visha mojti 3 javë, jo po do pres analizat, jo po do pres Arbër Hajdarin, jo po do pres kët, jo po do pres atë, ikën 3 javë, ikën 4 javë, s'kishte analiza. U fut tjetri. Bum, El Parubi ka njen, ba ba ba, ja shi racin El Parubit, filloi të më shoki plak kurva. Hop, do dali analizat e tjera, ai rrënë e kështu e ashtu, iku, u ban, sa u ban, 3 muaj. 3. Qa ti bëjmë El Parubit tashi? Me që analiza nuk kemi, si ta mposhtim na këtë? Ti nxjerrim nusën se e ka këngëtare, ti nxjerrim motrën, ti nxjerrim 4 fëmijët e vet, ti nxjerrim kushit, kushinat, babën, nanën, edhe e poshtu me Nailin. Ke poshtoni? Unë ju shi motrat. Unë ju shi rap live. Një të reale aty në rrugë ku po të pres, edhe këtu. Po kam duru boll. He keni fut bastardin ka 2 javë të më shaf pa e të mram, pa i ba si gjanë në botë në këtë jetë. Ju lepirsa, ju legena, bëheni gjithë grup bashkë aty, pastaj e shani, e qeshni. Ai zjerr fotografitë e familjes teme, ju qeshni poshtë, ja bëni repost live-et, i qoni lek, e sponsorizoni, një të smur me ndorë me msha mu familjen, unë ju shi familjen, unë ju shi robt, qa të keni? Ndaçi një jetë reale, ndaçi këtu në TikTok. Si ta doni? Edhe këtu po të rri, prap edhe një 10 minuta, 20 minuta, se kam 2 orë gjysë të të prit. Nga Kamza në Shkodër për 1 orë vjen, se s'ka pik trafiku. Okej? Te i dërë si kishte dalë të sha. Pa aq dini ju, se jeni mësu. Kjo lloj rrac kajt jeni. Jeni mësu të ju sha me rëpë, me motra, me familje. Njani e shani në burg atje të myllën. A, ci rap te motrat mes rrugës, gangsterat fort. Tjetrin e shani anej, mas i javet, hajt rrok na put, na se ishin skema TikToku. Nuk ka skema TikToku me mua, shoku. Unë familjen e kam shajt. Mu s'mos më cenon familje mu. Keni pas problem me mu, kishit sha mu. S'ka problem, jo kisha kthy përgjigjen pa shamje. Besoni, jo kisha kthy përgjigjen pa shamje. Po jo me më prek ju mu në fëmijën, familje teme, në gruen, motrën, nanën, babë. Jo, jo. Kam qim bëllë Alex Vishën, e dër Vishën, e më të mirën e TikTokut. E kush të ketë bolet, vitëm takojnë. Mes Shkodrës jam. Mes Shkodrës jam. Qa, qa doni me ju thonë tjetër? Si doni me ju thonë? Si e keni qef me ju thonë? Ndryshe, a kam një mënyrë tjetër t'ju them? O shia modhe që ti klojt më leja sa ka qatë pidh rëpsh më burë. Se s'del kush me bo me gisht o erë se kam, e kam Jo, jo. futun klojtin. A do me di ti? A do me di ti? Ai është për atë punë. Ai është psikopat me dosje. O vajle është me lënë sa ka që Gjeli. këtë mos di që të bo. Gjoelin, Gjoelin. Këtu është këtu është për të kap shtisi. Se gjujtësi nuk kapet kurrë kur e pa i pagesën. Po kush e bani pagesën? Kjo Klajdi Kurti, është i smur mendor. Ato e kanë gjetë këtë smur mendor, me më cënu mu familjen. Ky është ai. Klajdi ka shtru ka. Nuk ka shumë. 30 kishte më live më pidhi modës mori dhe famë të një rëpshimi. Ai nuk ka trulin e Aleksit, as trulin e Sami miliarderit. Kuptove? Na Klajdi 2000, na Klajdi makina, hajta mushim makinën me benzin, hajtë qojmë lek këtu e këtu, nxirre A qa ta do në i morë burë se i pa bukë sa rëpshimi jetë në burë Qa po do jo. bësh ti se po? Ka pas Qa një desh ti emër me një bë? vetë. Po qa deshin këto me bë? Ka kujtuar se do më shkelin mu me kam. Se më zorë grun, po grun mësova, e du fort, e kam si shpirt. Ja shirop më të mirët për grun teme. Qa? Qa desh me bë? Qa? Grun e kam shpitu më rrit fëmijët. Unë jam rruga ashtu të ju ndjek ju rëpqima. A kuptoni tash se kush jeni ju? Ju shif sharop. Se më keni zjarr nga vetja, se s'kam sha kurr. Kurr. Merr një foto Instagrami, merr një foto Instagrami, nxjerr një grun aty, edhe, po e ka të hapën Instagrami, e ka publik, ka 150.000 followers. E ka publik, është artiste. Pa ata fëmijët e shkret o vlla, po fëmijët si nxjerrën më, se kuptoj. Një Në hajt fëmijët e vegjël me nxjerr mu. Qa, qa doni me bë me këtë? Doni me më shkel ju mu, doni me harru gofondin ju. Hajtë të nxjerrë meli grun, motrën, nanën, fëmijët. Harrohet gofondi, mas plasi ma. No, no, no. Ktheni lek të gofondin se do ju shirë. Do shkoj, unë do jo baj këtu në Shqipëri. Ty Alex, edhe aty Sam rëpt shimi. Do jo baj unë ju këtu denoncimin. Se ti Alex se do të shkoj për një javë të bëj denoncimin e për Ku e ke denoncimin? Ku i ke analizat? Hajduta legena. Hajduta taman hajdutat e, e, e krejt ti ven. Turpi kjoft ati që i vjen me jo gjujt ju i lule, o që vjen ju me, me, me ju supportu. E jeni super hajduta. Doni me shkel njerëzit me kam, qa kujtoni ju mër? Qa kujtoni ju se e keni, e keni zaptu ju TikTokën, jeni ju 20 milion shqiptar? Kush kujtoni se jeni ju? Lakeqa, langareqa, hajduta, braca, lopsh, ke, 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 ke kanë të vjallë lopë dele deri dje. Kush jeni ju, e? Braca. Del Tiranë, qifsha motën nesër më ke në Tiranë, mes Tiranës. Ku dhe jap mami tanë këtë që më qakezin. Nesër më ke në Tiranë. Nesër, unë flas vepra, nuk flas kot. Leni pordhat, legena. Po, sot po rri këtu, se më kanë thanë jemi duke ardhur. Tash, janë bërë nja 3 orë. Del Tiranë, e dal Tiranë, e dal në Vlorë, e dal ku të dush, është. Se unë kam shoshni e miq gjitha nej. Ka Shqipëria, mu s'më prej kush me dorë. Sa për dijenin tuj. Se e kam derën hapën gjitha nej, se unë si kam ba kuj keq. Pe i një bë ju i grup legenash, hajduta lopsh, do palaço, që rrini këtu vjell elin e vjell atë e vjell të doni me shtyp njerëzit me kam. Edhe pak dit, jo. Sa ti iki unë për këtu, futjani, gaz, do harrohem unë, mos e kini marak. Se s'jam kategoria juj. S'jam se unë, mu nuk më flet gjyza, gjyza e fisit tem se jam TikTok. Kurse ju ju hyn babat, nanat, rrin me ju. A kuptoni? Mu gjysa e fisit tem nuk më flasin se jam TikTok. Kurse ju ju vjen baba, ju suporton, ju gjun lule, ju vjen nana, ju gjun lule. A, Alex, bravo, e shave filanin me rob. A kupton? Baba jem qanë, ku më shejtu. Kurse baba jot shkon atë gjun lule. A kupton? Nuk jam unë kategoria juj, edhe do ik. Po do t'iki, kur t'i marrë punët e mia. Shumë shpejt, po do marrë punët e mia përpara. Ato që më keni bë ju mu, ato që më keni nxjerr ju mu, se shyqyr zotit, s'keni pas çka me nxjerr, se ju me pa pas gjana, ju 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 deqën, ju bëni njerëzit me var vetin. Ju me pas gjana këshia një gjë kështu, that's it. Ju nuk keni shpirt. Ndërsa nxjerrni gruan e fëmijën e dikujt tjetër, ta ka kap filani, ta ka bë filani, ta ka bë ai, ta... Po ju, a ju kanë kap gratë filani. Po motrat, a ju kanë shi. Po gratë, a i keni marrë murgesha? Ne për Tiranë i keni marrë. Ne për diskotekat Tiranë i keni marrë. 90% shime i keni marrë. Ka doni me thonë? Ha, mo, ju trimat e karit, ju, ju rojët e lopëve. Ta. Keni gjithë skemë aty, shaje filanin me gru, shaje filanin me fmi. Hajde më të shif sharë përballu me filanin, ballë për ballë. Mos u merr me familjar, se burrat e zakonit, pak të në veri nuk kena marrë kurrë me gra e me fmi. Gjak se e kena falë kur e kanë me fmi për dorët. Gjak se e kena falë kur e kanë të esë trotuar me gru për ka, mor legena, mor bëshima. Mor palaço. Po s'jeni burra, jeni palaço. Jeni qu, shani gra e fmi dënjas. Keni qu, kam po bëhen 4 vjet TikTok, s'ja kam sha kuj rob të shpis kur. Kam 5 ditë si, si shaj kush më del para prej jush. Mor langareqa, mor legena, mor, mor pisa. Mor pisa, se jeni pisa. Jeni pisa, turp kush ju njek ju, turp kur ju bëhet live i madh ju, turp kush ju vjen mrapa ju, jeni dhomi, turpi për atë unë s'mu s'do më shifni ma këtu. Jeni dhomi, jeni turpi i Shqipnisë. Kam marrë këtu, ja u kam shi fytyrën, ja u kam degjeneru, ju kam tregu kush jeni, edhe bye, do iki unë. Se s'jam kategoria juj, byth shira, kam tre orë të të prit, ku je, ore? Ku je? A i të ardhë, se the erdha. Hypen makinë si gangster, ja shira të el parupit, ju shkova në shkudu, hajde bro, hajde. Legena mutit. Aman legena, a kujton jo se s'dijun me ju gjithë fotografiat e nanave, e të grave, e të fëmijëve tuj? A kujtoni se unë s'di me hinë social media, me pyet, unë kam shoshnin TikTok sa dush. Ndoshta më shumë se ju. Me ju gjithë tana fotografit. E motrave, nanave, grave, krejtve me ju, a, që filanja, o, kë, filani, e ka marrë grun, e ka pas filani, o, kë e ka marrë shumë. Di, a s'di unë? Palaço. Nuk e shoh Fabion kun, nuk e di. Po s'ka Ja, të shpisi ja dërgët nuk të njës kur thua, rob, në të veriut e kena e kena si burrnia, për se u morë me femna, me kalamaj, me gjona, ku diun që ka në të botë kështu. O bëjmë budalliqe, o burra rri të shajt, o bën rëp të motat njerëz, ja kam nxjerr kujt nanën, as motrën, as fijumen, as fëmijën, as i gjë, se bëj kurrë plak. Kam çka kam këqijat, rëp 100 këqijat, 100 zezët i kam TikTok unë, krahasim me të tjerë, po akor se ja kam nxjerr kujt nanën, as ja nxjerrin e herë, as motër, as fijume, as i sen rëp të motrat. A gjë, kjo të tregon dobësime, por s'tregon burrni. A jo, do të tregon tregon besimllik, legenllik. Se di që po këto këto Putën thjesht një që për semin shembull. prap. Putën një semin prap. Cili ta fusin do t'i shkoj te live-i. Leni do t'i shkoj, leni komentet, leni mos i hek. Kush i mbylli komentet? Futeni prap. Unë si di moderator këtu. Kush i ka mbyllur, se unë s'di jo pse i hapen. Po, bra, edhe rregulloj, po it's okay. Jo kam paralajmëru, ju paralajmëroj prap. Këtë shof me semin Dubai, njajta gjo, unë të t'i hap luftë se cilin. Ose ai rob të shim do ulet në gjuj, mes Shqipërisë, e do i kërkojnë grus teme më fal. Jo mu. Fëmijëve të mi, grus teme, familjes teme, ai plak shkërdhat, të ulet atje në gjuj, atëherë. Të futet me këtë dojnë në live. Po nuk ka shans askush me hy me atë, që ai më shan familjen mu, e që më poston fotot e familjes teme, e me mu zgerdhi aty. Askush. Do t'i shkoj direkt aty dhe do ta shaj se cili si kjo, e do t'i hap luftë. Pastaj të vinë të vrasin, s'ka problem. Jeni më të fort, bajeni. Se se zë, nuk zë, se është piçk. Se është plak shkardhat. E shikoni ju sa vjet keni, o, unë para tre vjet s'kam pa kaq, kam pa një herë, hajtë të këtu. O, e kuptoni ju se çdo natë ka nga një sherr të ri, prej kuj? Prej Semi Dubai. Prej kuj? Prej interesit. Te, të i qënë lek gjithve, dhe me i ble gjithë. Se njani dhe me ble Ferrari, se ja ka videon e Semit në strip club burrave. A dini ju? Semi nuk do me pa më si të bëhet Aleksin. Aleksi ja ka videon. Ky tu shkërdhy me burra, në strip club burrash. Edhe ajo që i bleu Ferrarin direkt, 500 euro, bum, sht, maje. Ashtu e majnë njëni tjetrin këta. Ashtu e majnë. Se janë burra. Kanë vepra, kanë fjalë. Edhe i keni rënë nesh, njërët gabum. Kishe sha mu, si kisha sha kur. Nështë ajo kisha sha në privat. Kishe sha mu, kur. Keni dy javë të më sha familjen, më ju shi fisin. Ka ma i pari, deri te ma i fundi. Shkurt edhe shqip. Jeni mësu të sha langareqa, e tu pajtu prap. Unë se kam familjen me shit, as për lule, as për luana, as për gifta. E kam shumë shejt, e kam në shpi teme, të rrit fmijt e mi, me hallet e mija, pa nimën e Semi Dubajt, as pa nimën e Aleksit. Jo me mi sha ju klysha mu. Jo, jo. Jo, jo. Që jam, mo, dhe t'ja s'ka bo këtë TikTok, shoh, Allah, që janë në unë, shoh. Jo më vëlla, është në faje, a, sa herë kena hy bashkë, sa herë të kam thënë aman mos shaj. Po, Sa herë, sa herë Po, kjo është, aman një mos shaj, aman. Sa herë të kam Po. shkruar në privat të thënë aman e bo se dukesh kaq, a, po shkruaj të gjithë për ke, sa Sa herë Më ka thonë me mirë, ajo më ka thonë mos ja shaj fëmijët, mos ja bo. Me mirë erdhën ti, ma kanë thonë shumë, po unë shaj, po që ta e kam, Katër nuk e vjet kam nalë. që flas me këtë burri to, Unë edhe live drejt, drejt për drejt, kam thënë, aman, a, okej, hajde mos shaj, aman. Qa e duke mund shumë, qa jeni kap nerveti, e jeni shi mbët nesmen? Jo më shoku. Jo më shoku. Unë s'kam sha kurr. A kuptoni jo njerëz, 4000 veta sa jem. Kanë nxjerr prej vetit ore, a kuptoni jo vlla? Unë kam tur prej vetit kur shaj, ore, po më kanë nxjerr nga vetja, se kam dy javë të plas, kam 45 orë pa gjumë. Të i ngju këto lapera të më shapë familjen mu. Pastaj thonë jo po çdo në TikTok. Po ku ti za pra? Se s'po hyn TikTok. Po këta në TikTok po ma shajnë familjen, s'po ma shajnë në rrugë. Jam të duru të dy javë. Gruja ti edhe e pave, a e shikut reaksionin, a e shikut reaksionin e Aleksit, se ky bën si i pafajshëm, ky kurv, mashkull. Gjanë ma të parë që i bani, Më shau me gru. Gruja jote punon muzikë. A një gjutë? Që një gjoj një mime? Pastaj hajde më thoni mua kam unë drejt a s'kam. Ika se s'fus kërkën, ti jo shoku, se ta futa blok, po ik për këtu. A kuptoni që më të thonë? Në në shamit më të parë, ti e gruja, gruja, gruja. O ti shift gruja rëp. Po që të me thonë? Grun e kam marrë për qefin tem. Okej, e kam marrë me dashni. Nuk ma ka ba baba si ta ka ba ty ku e ke pas të rujt dhejt. E ta shi nëpër male, atje nëpër dhi. A more vesh. E kam marrë me që shko kërqefit të me e du fort, e ja shi rëp më të mirë për të. Sharap, jo. A kuptove? Kjo që mu mos hajdeni ma me mzer fotën e grus e fotën e atij e këtij. Se mu nuk mbani asnjë gjë veç do vi këtu do ju shi rëp. Kuptut? Mu s'ma ka ba kush grun me shkusi as me kurgja. E kam njoft për kokër qefit tem, e kam rënë dashnimit të për kokër qefit tem, e e kam prap për kokër qefit tem nën dy fëmish. Kuptut? As se kam pyet kur, a ke kanë e lidhun, as ke kanë. Se nuk kam le ku ka le Alex Visha me dhi, pa e kam bo shkollën të Pashkovasa, midi Shkodrës, e jam rrit nëpër tonë botën qysh 14 vjeç. Okej? Kurse ti shoku, shko shife herë, ka të shkon e jotja, kur del të vjall nëpër Angli, nëpër Itali, kur shkon në shtëpi herë në 8 vjet, shkoj herë pyet të cili ku i shi shkoj tujt, masa nej, hajde më përmen grun mu. Dhe gruja e me vlen me këtë kocë për natë, përveç si tash dy javë si jam rrugash. Mos keni mërak. Mos u mërzitni ju për atë punë. E kam kinga, e kam të mirë, i ka tëna. Artiste çdo gjë. Kush të ketë një gjë me thanë, ja shifsha krejt fisin. Prej këtë më i pari, deri te më i fundit. Kaq. Kurse ju, shkoni i kontrolloni grutë e juja, se ju nuk jeni në shtëpi kurr. Okej? Ju nuk jeni në shtëpia kurr. Ju si bjen men, a keni gru se luni bixhoz 24 orë. E unë i kam gjysën e shokëve të mi bixhozli. E e di që do të thot me kanë bixhozli, edhe pse nuk jam unë. Okej? Ju si bjen men, a keni gru, a fmikun, veç një herë në muj ndoshta. Më fal, një herë në vjet, shku në i pushim. Okej, kurse ky burri këto shkon të shtëpia për natë, veç qoftë se jam në punë. Kështu që diferenca jeme me t'jujën është shumë e madhe. Te ju ja bajnë haj kojshit, kurse unë ja baj haj grus teme në krevat. Fali, dilni, flitni prap. Se nuk do ja u daj. Po ju them, me keni nxjerr nga vetja, nuk do ja u ndaj. Ose zipet, zipet. Mos ju ngjoj zonin e gojës mo. Hyni, villni, bani çat doni, larg familjes, larg meje. Kaq. Edhe sa për të kapën se po të vi në lokacion e s'po të vi, të është ja ora 4, se kam plan me të prit mo, se sa është kam disa orë po bëhen, 50 orë pa gjumë, a se kam plan me të prit mo, prita deri tash, tashi, neve shifemi around, nuk ke nevojë me më kap ti, se Kështu që, ta prit zoti marë, dash mu vra, po vrana. Dash me e myll, me ne jashtë, mos e më cenu ma, pe e myllim. Dash mu sha, të vetë shajun, mos e ki marë. Tash nuk e nali ma. Kaq. Ishtu më fire, se ta thash edhe herë, unë nuk e më njeft është sa kohë, s'më ki pa një këtë gjenje, edhe në privat, se kena të Rob të modhe më nga ba birë, rob të shtëpisë, ta thom drejtën, të kam thonë para, po ba gati një i mujt, ta kam thonë nga përpara, ishe vlla dorë nga TikToku, se ki me dalë jashtë kontrolli, se tu vetëm plena ka, të kam thonë një herë, dy herë, a shë si tërë t'i gjenjë, o vlla, se s'të lenë rahat, këtu jam një mshi motra. Ku shas bëhet, bëhet lloj lloj intriga, sho vlla. Të marrë vetë vrulli këtu, ai të kuptu. Ti, sa jam ke thonë mu, mos shaj, mos bë, unë e di se ti s'merresh me këto punë, më për me të shame, po ta shoh që të bëjnë njerëzit, të bëjnë me dalë nga vetja. Kur nuk isha shoken. Është më shoh dikush, ndoshta në privat, okej, ja kthen a diçka. Kur s'kam shoken, as kur s'kisha shoken. Se i jam shi, sa më thonë. Nejse, um, jam të e myll. Alex, të prita, më se më del në kun të ura bun se më ban video, thuj i kanë Shkodër, se do të tërprohesh. Që ose ke ardhë deri te ura Bunës, mos e posto atë video se do turprohesh. Po të tregoj. Edhe e kam për të mirën tane. Kaq. A shi shifemi kur shifemi, si dushti. Unë, po ta them të publikisht, më ke ra në qafë. Se kam familjen tu m'u sha tash një muj, E ti po qesh e po sponsorizon. Kaq. Edhe unë s'jam i penum hiq, për asë gjo. Se të kam nejt, të kam respektu, të kam marrë nëpër live, je munu me m'bo intriga, jo po ti el kështu, ti po ashtu, kam ikë, s'kam bo za, po e keni kalu çdo kufi. Keni kalu çdo kufi. Keni tejkalu çdo limit. Edhe keni shku deri te pika ku nuk ban. Nuk ban. Okej? Shuf. Esta? Ti dilni, shituni të mirë, shani, kapni kamerat e bani kështu, a, o, u shif ku jam. Une nuk të vi ma në lokacione tuja. Të prita. Të prit se po vi. Pas, pastaj the, jo po s'jam unë po të vjen Dori. Okej, po ta presim Dorin. Mu mos hin nëpër lokacione nesër, hajde këtu, hajde atje. Tashi, o mylle, ose ku shifna. Se ku shifna, e di ti, e di unë pastaj. Ku ta nxam njëni tjetrin? Unë kam ko, kam durim. Kam duru një muj tu m'u sha familja, dhe sot unë kam durim edhe për ty shumë. Kaq. Po faj, a ikum. Rob të shpisë unë hyna ma shumë e po që dreqin e bodha se po është me emër. Unë më shkojtë në rob ndaj pa sho. Eli thë, më tha ma Aleksin, bën që duhet, thashë vlla se s'më takon mu më hynë të mes. Memja vlla ishte une po i mos më çoni live se nuk pranoj askën. Memja ishte une hyra, dhe me thanë dola nga Klajt Kurti ku po vazhdot ai programin e tij, edhe shkova, m'doli Aleksi live, Edhe shoh Semin mrena. Tu qesh këta. E futa unë, e futa unë Fabin, e futa unë. Tu qesh këta, Fabio, si të kam bërë. Tu qesh këta. Anej tu m'u sha mu familja, këto tu qesh. Edhe Semit i shkruva koment këtu poshtë, e shava. Pse e bana kështu? Hajt, tash t'ja jap edhe një shans Alex Vish, mos ta shaj. Sepse Alexi e ka pa shumë mirë që unë i kam thonë, kush të hynë me te, do e shaj, do e degjeneroj, do i dal përballë. Prap, i hangra fjalët e mia pak, e shava vetëm Semin. Zotëria, o ti el parubi, o ti kush të duket vetë, o, pa, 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 hajde këtu ti vë ma çon live-in mu, kush je ti si më shan mu, unë e kam shok Semin tash sa vite, e ke shok Semin ti tash sa vite, Semi tu më sha nanën e motrën mu, Semi tu më qitë grun mu në internet e ke shok ti, po ty të qisha hep, pra. Edhe kjo ishte. Tash, kush ka faj këto, ta gjykojnë kush dojnë, se unë, unë për veti s'kam faj. Për besë, ti me gra, me nxjerr këto foto, sidomos edhe një kabelit nuk i, nuk, nuk i, nuk i takon, ba, jo ne shqiptarëve, ne të rrugës, se ne që jena rrit me buke, pa bukë se di, o vlla. Mu më dhem shpirti për këto gjana dhe hasni të me ba m'ja pa grun e motrën nëpër internet, për besë zotit më bje keq. Unë e thash një fjalë ma parë, Fabio, nga vim na, Na, ka pas besë e burrni, kur a ka një femën dikun. Jo me e marrë e me jau qit në gazetë. Ka qenë vlla që ja që që e bëte si, si gjest u turprote e nuk kishte, nuk kishte ma ven as në fshat, as në qytet, as në lagje, u do të e zëmë prej Shkodre, Shkodre të jetojë në Sarandë, ose prej Mirdite, Shkodre në Fier. Një gjanë, vlla, kanë lujtë menç njerëzit, kanë lujtë menç, vlla, kanë lujtë menç. Prostituta. O vlla, që gratë e veta, këta e motrët e veta, po lënë, mos e vëjt në për atë punë, se që është të ngju, se që, se ashtu të, do i marrim këtë gratë. Po jena qita na qita. E kupton? Atë që ti je martu para një 10 vjetëve dhe kanë qenë ndryshe, po tani ne që do marrim, unë që s'jam martu vlla, e kupton? Mos të foli kush për gratë, për motrat, sa turp, për turp, për mosëre, mosëre. Sulmoje kundërshtarin ose hasmin përballë si burrat, me burr, me burr. S'ke me motrat, s'ke me nanat, mërë, s'ke me... Po i shohin për veti, i shohin për veti ka i herë në vit edhe kujtojnë se i kanë gjithë si ata. Mos ta kam thënë vlla. Pa ne ne na dhem shpirti se na kanë rrit me zor. Na kanë rrit me 500 halle, këta na i shajnë. Se di për zotin po. Ky TikToku ka këtë punë. Larg, vlla, larg, largo el, për zotin. Do ngecet vlla. Inshallah, tashi, unë po ikum punë të me herë, s'jam tu të prit ma, edhe, mos më ço ma lokacione, se unë nuk të vete lokacionet Pa, aty s'ka pyll marrë policia, aty ku qenë këti, i qive në. Tashi, kus shifna, shifna. Jo më lokali jo në ashtu, mes rrugët jena. Lokal, o vëllon, kafe tem, lokal. Aty që nga më qia nënën ashtu, ku mu trem, ku... Se që nga adresë originale. Rëpte modha, 400.000 euro e bushër në i motë pengume aty, ha. E le të shqiptarëve, oj kurvë! Komentimi, my boys. Me që të ma bën të bo Allah do ketë Edhe ju jeni ka gjipa, e keni edhe i gjitu. Well, me s'na që ndodhi, do ketë dikush nesër pas nesër hallë vërtet për ndim. Rëpse për një mukush. S'lidhet ma kush për Mas, me qenë të vdek. Sa që është deshë më hapi GoFund për vete për bufen, vaj leshin e losh krejt, thos, beso kur se kam bufen 23 vjet pa ndru. Të deshe me bo? Me ndru bufen 23 vjet pa ndru, thash pa ndrej, hapi GoFund. Rëpte e potra. Shalla pa ndroj njoni, kam marrë përsipër. O, fire, është seriozisht ky muhabet, Allah do, do ketë nesër mas nesër nevojë dikush. Po normal, më po çfarë me bëja, fusim me gallat, o vlla. Ta, nuk e Ta merr ndrojmë kush temën. përsipër. Për Zotin e madh. E lëni këto. Se ishte bën kaq bukur, u mlidhshim gjithë një moshim. Se s'na kushtot asnjë gjë, 100 euro ti 100. Nuk e merr kush ma përsipër. Me qenë ne pas vlla, me qenë të vdek. Ti për përfundimisht e ke lënë TikTokun o Fabio. Vajta dy vjetë të bërë se që vi me herë kë ju që... Qysh atëherë që ke pasu me mua? Bravo, që... Që kur ke dalë ti nga burgu herë s'jam Qysh atëherë që kam pas famën? Pi të më kaj se ke për ditë famë. Jo, mu më ka rosë ta. Blaj ngajta dur të lartë se... Ma mirë Jam bonër. i lidhun, se pisha i lirë, di unë se si... E, TikTok-un normal e daleshe, unë po daleshe ndryshe. Pra, si lidh vllai, e di vetë, i ke kalu vetë sa dush, pa ke se unë. Ja në rëpë të modhë dhe vllarë, shumë keqa bosh. Tash ja për i shkretë Me burë. qatë mone, me qatë motër, pa i pas kuj gja bosh. Edhe që të qeni vetëdijshëm ti të thotë e di që të më rrif një thotë 10 vetë. E di thotë që të mbini 10 vetë. Qa rëp qimi, po një qi motër në vlla, 10 vetë, 10 vetë, thotë të vini, rëp unë të bëj maksimumin. Ej, do që Ai thotë e di që të mbini 10 vetë, thotë se 10 vetë thotë e hullin një më tokë, thotë një... O brother, Luan. që kisha shok këtu në TikTok, unë një radhë këta këta i bëjnë shok, e kupton i fusin në për live. Unë një radhë mu Eli, Eli vetëm se ka boj veprim, se s'u më fol të më live. Vlla, jam mirënjohës gjithë jetën. Vetëm se ka pa veprim për punë të vet, apo e ke parasysh. Pa. E zu më fol. Jam mirënjohës gjithë jetën. E jo ma që këtë ba mund shok me ata. Ma si ka maru punë Eli me ta. Pa le mos folin pa zotën vlla se e shekot. A dali më pajër të lajmë dhe Elit mori punë të veta? Dali si ja kam pu synin njoj. T'ja piki shizmen. Ja mur që to, a kupton, në stola. Ja ha pidhin pranverës, ja ha që ato lekë të GoFundit. I bëj llap mbythi këse të ndjenjat. Ha, Mos shani e kopila, mos e shani papi fajrin. Gjatë i fajri ju do mamin. Nuk ka pastaj më dakët loj me dënime, me kolumbianë. Papi më do motra. Audiencë, ty do me rrit audiencën me mor, merr një dy lek. Ale që bën. Kjo audienca ka ka me fut shumë njerëz në tokë, ma e men. A më pas jam distancu nga kres, merë me kërkan, vetëm që ty i trove. E bona, E, si duke qanë gjithmonë ti... Po më bur, po që do më bur se bëjnë intrigë, or bish. Futin intrigë Po, ti ti po kesh lek bëje ti këta, je po shoje ti bëjmë këtë Ba, filmin. Si me shaka, si me gjeshme, me gjeshme, hap Kam mbyll. bërë 30 burgje, nga 2-3 herë kam kalu, e nuk kam lanë në racë pa njoft, e njëi pa njoft, intriga që janë TikTok, vlla në burg, asë 1% e, pi- e intrigave TikTok nuk janë. Ka di ko ele, di ku na. Po shkoj në shtëpi. Bo po i ta, ora 5 valla kam. Ja, rast s'ka fajër, Sa fjet por gjumë, si në motër. Na në motër orë si s'ka fajër pisë, orë si ka djalë vetë, nuk i pëlqen e këto gjona më janë zirë kalamajt e grunës sens, ajo është i martum vetë. Orë si s'ka, s'ma më se lese orë si do m'ja shiro vetë Klojdit. Më po shpyrt. Valla nuk është, a kuptoni ju se Klajdi është ble, unë si kam bas si gjë Klajdi. Klajdi çdo gjë që flet rren. Mu si kam bas si gjë të keqe valla Klajdit, kur? I kam çu lek. Pyetni shokët e mi në Amerikë, pyetni Luçanën, pyetni të dy Luçanën, njëri kushini tjetri shoku, i kena çu lek valla. Në hëngër buk. E mu nënë më të s'ki qua si lek. Sa kam A, bujt s'kam nënë qu motër lek. na për, na për Europë, Po, po. me si mi ki qu ka 500. Ah, ah, po, po, po. Sa kam bujt rëpë të motrat na për, na për Europë, na për hotelin, na për sene. Tu flet jashtë na për shinat. I ke shu ati rëpqimi, ma ati motërqimi si i ka pit kuqe. Ha? Ti pit kuqe, të pi varak. Po jo, më, po du me thonë që si kam bërë gjatë keqe, ai nuk ka pas asnjë arsye. Arsyeja kryesore është janë këta, që e kanë sponsorizu. A më kupton? I kanë thënë futu shaj Elin, degjeneroj Elin se duhet mu harru GoFundi. Okej, do një me më sha mu, po. Po mirë më shok se unë di me sha. S'di me sha unë. O më rëp di me sha dhe ma bukur se ju. Po s'du. Sa ko kishe pa konë Shkodër, më? Një dy vjet i ke, a? Jo më vjet jam kam. Ah. Vjet. Jo, kam thonë edhe kur u bë puna GoFundit, më thonin mu, uh, është hajde në Shkodër. Edhe i thash, korrik më keni në Shkodër. Pse ku jam në Shkodër? Pse, pse, përse mos marrë në Shkodër? Kush më ndalon mu në Shkodër? Këtu jam le, këtu jam rrit. Këtu, këtu, nga ky vend kam ardhur. Kush më ndalon? Se, pas zot. Kam i bufe, po pa kam bufet shumë vjetër edhe. Tu ma shfyrqëru, ma ndru. Qarë bufe, për Florini është e jo? A bufe komplet duke si Florini, pa është të rrasë kështu, druni. Mos është në, në një nga të dënderit. Është e vjetër shumë o bisha, ajo është pa ma maj shumë, a kupton. Për e, diçka që Ku do të me shekullit. Për pa për. Nuk po e ndrova do ta ruj. O zotni, ku do me e vu? Në shtëpi më me hek ata mas po s'u me fut tjetrën, pa ta ta ruj, prapë se kam një shtëpi tjetër e fos ke tjetra. Patrioti ta shimoti që themi po të bolet. Nuk e pas këm gjurqit më vetë në një pesë. Oh, shia mor. Ata ata ta bëj GoFund, ata ta bëj GoFund ta bëj bufet i shi motër, më atë rast shkoj një 10.000 euro GoFundit, më edhe një lek për vete. Po sa lek bajë po beja? Ka shkaja 3.000 Nuk mundesh euro. me bë GoFund. Nuk mundesh me bë GoFund po s'të erdhi pranvera. Pranvera se ja hap pidhin, i bëj llapja e kësi të ndjenjat. Kështë tërë pidhi, jo më si e kap të qantën, shia motrën. Kështë ta katërët. Kështë ti bëne i kështu në në një sport fuqishëm. E, ika, ika, kështë shkoj vonë, ika, natën sa të më fik bataria. Iki pra vlla. Po e natën. Ika, çuna, natën ju rritë zoti, respekte. Natën çuna, natën. Ta, është në, natën këllë. Fare, natën. Po. Kanë fillu gjelat me knu. Sa më pëlqen të shmjes. Atje në Amerikë s'ka gjela, s'në gjën kur. Kështu bëjnë edhe këta gjela që lajnë takime. Këta e ndejnë 5 mjesit jashtë. Nuk je o vëlla, ti danger. Nuk të shof. Nga që na knaqi. A në gjëni si kë kë kero Sami Dubai. Ke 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 në gjëja Sami Dubai, në gjëja vetën. Shko me rrë me gra prap. Pis, palaço. O Sami për boll, tash boll. Atë forcë s'kanë, e vërtet. Kjo është forca këtyne. Forca këtyne janë kështu, si ban ky gjeli jem këto. Sami, vazhdo pak. Ngjove? Kjo është forca e ti edhe me sha gra e fëmi. Kjo është fuqia këtyne. Ika ju përshëndes. Na falni për... Bol tash se du me ik. Bol tash se du me ik. Bol. Uh, ju përshëndes gjithëve, më na bani halal për shami, ofendime, gjana, po çdo kush e ka një limit, çdo kush pëlcet diku. Natën e mirë nga unë, edhe nga Sami Dubai, Angjut, ju rritë zoti.